Kemi një regull tjetër që quhet e shartu var rukno. Sharti e ne rukni. Tash ne kot është e përshemull të bëjmë një përkëthim. Shart kusht. Rukën, këto kanë thonë kondit përshemull. Ava nuk eksiston të ne ajo. Nuk ka dalim dhe një fardalimi. Por të shofëm djetarët që fardalimi kanë bëhë dhe më thonë për një gjëtë të tjilë. Thot shart ne e kina përmendët më herët, për shembull se farz është atë që Allahu Xhëleshanuhu e ka kërkuar në mënyrë të prerë, ta zbatojmë në rregull. Edhe argumenti është domethënë i prerë. Farzi thot ndahet në dy grupe. Nuk e përmendim atë domethënë farz kifai edhe aini, po që tërkund e kina bisedën, thot në dy. Kemi për shembull thot mund t'i themi për shembull di elemente. Për shembull një e kemi një obligim këtu, që quhet farz. E tash, thot shart quhet ajo gjë e cila është e patjetërsueshme të bëhet, por nuk qëndron brenda atij veprimit. A u kupton? Kësa i thonë shart, kusht. Bie fjala. Allahu Xhëleshanuhu neve në ka urdhu që të falena. E tash, për me qenë në regull e falmja, shart, në më thënë kusht nga jashtë kjo është, nuk është mbrenda namazit. A u kupton? Këto e kemi namazin, këto e kemi për shembull shartin. Çka është e shart? Është e abdesi. Pa abdes, a mundet bëhet ki urdhri e Allahut? Nuk mundet. Pra sharti, djetarët thonë, vazhdimisht qëndron një jashta. A u kupton? Në më thënë, shart në fik, quhet çdo gjë që është, që varet zbatimi i diçkajt, që është e fars, por ajo është e jashta. Ati veprimit, jashta veprimit. A u kupton? Ndërsa rukën është e mbrenda veprimit. Bie fjala, rukën është e çka? Tekbiri fillestar, qëndrimi në këmbë. Pa po ashtu nuk bëhet, nuk kryhet namazi. A u kupton? Por ajo qëndron brenda veprimit, ndërsa kushti është e jashta veprimit. E dikush tash mund thotë pse këtë ndarje? Jo, shumë më rëndësishme këtë ndarje. Më rëndësishme këtë ndarje. Se ka, do më thënë, vetëm se normal, do më thënë, ne edhe nuk është e udhës të t'i përmendim ato, po edhe nëse i përmendim, faktikisht, do më thënë, kalojmë më një lanë tjetër.